nuk ka mbështetjen e lojtarëve të tjerë të ekipit. Sërish është Sinani, por ndërhyrja e saktë e numrit 3 Hernandez ka frenuar sulmuesin e vllaznis. Aksioni i shpejtë i futbollistëve të Dandit, ky moment i rrezikshëm dhe skuadra e Dandit ka kaluar në avantazh, ndoshta në një moment që spritej, pikërisht në minutën e 42 të pjesës së parë. Rivenja do të kryet nga Sonny Hernandez, numri 3, mbrojtës i skuadrës skoceze. Aksioni rrezikshëm në portën e vllaznisë dhe topi përplaset tek Teli, këngull skuadra skoceze dhe goli i dytë. Është goli i dytë i shënuar nga skocezët.